5-vjeçari ndoron jetë pasi e pickuan grerëzat gjyshja e tij në gjendje të rënduar. Një djalë vetëm 5 vjeç ka vdekur ndërsa gjyshja e tij është në gjendje të rëndë dhe po lufton për jetën në spital pasi u sulmua nga grerëzat në Kambodxha. Incidenti i tmerrshëm ndodhi në provincën Takeo. 62-vjeçaria dhe nipi i saj vetëm 5 vjeç ishin duke prerë një pem palme për të ndërtuar një kotec pulash, por ata aksidentalisht goditën një fole grerëzash teksa pristin gjethet e pemës dhe menjëherë janë sulmuar nga grerëzat e rrezikshme. 62-vjeçaria dhe nipi i saj u sulmuan nga rreth 30 grerëza. Ata pësuan pickime të shumta në fytyrë, qafë dhe në gjoks. Gjyshja dëshpërimisht u përpoq të shpëtonte nipin e saj duke e transportuar në shtëpi, por 5-vjeçari vdiq në shtëpi pak pas sulmit. Ndërsa 62-vjeçari është dërguar në spital nga fqinjtë e saj dhe gjendet në gjendje të rëndë shëndetësore.